ka shprehur vullnetin e tij në zgjedhjet elektorale dhe kryetarin e detyrë i Partisë Demokratike Keleda Alibiaj, i cili në përfundim të procesit të votimit ka pasur një mesazh edhe për votuesit. Ai deklaroi se sot është dita që shqiptarët të ndahen nga e shkuara dhe u bëri thirrje të gjithëve të shkojnë dhe të shprehin vullnetin e tyre me votë. Zgjedhja është e lehtë për këdo sot, për të gjithë demokratët, për gjithë shqiptarët e ndershëm, për gjithë shqiptarët e lirë, që sot po do duhet të ushtrojë këtë drejtën e tyre kushtetuese të votës për të bërë një ndarje të madhe, në fakt, për të bërë një ndarje të madhe me të shkuarën. Sot është dita, ky është momenti, sot është dita për të bërë një ndarje të madhe me të shkuarën. Dhe kjo është në dorë të shqiptarëve. Ndarjet e mëdha me të shkuarën bëhet vetëm dhe do të jenë vetëm me pjesëmarrje masive të shqiptarëve. Partia Demokratike e Shqipërisë garon në Bashkinë e Tiranës me kandidatin Roland Beko.